Historia e krimit tregon për vrasësit serial femra, por Julia Tofana të i kalon çdo rekord të mundshëm. Me hitmin e saj, ajo vrau rreth 600 burra. Ishte një grua e bukur që jetonte në Palermo, në varfëri të plot. Ajo nuk ishte burr, por kishte një vajzë për të mbajtur. Kështu ndodhi që një ditë ajo vendosi të dorëzohej në krim dhe të dilte në treg, duke e përsosur atë. Një helm të përdorur nga tezja e saj për të vrarë bashortin e saj. Ishte një kokteil vdekjeprurës me arsenik, plumb dhe beladona. Kështu, ajo shpiku atë që më pas hyri në histori si Aqua Tofana, një ilaç që Palermoja simpatike duke e shënduar atë në kozmetiku a shiti grave të ngacmuara nga burrat e tyre dhe që dëshironin të shpëtonin për saj. Në fakt ishte e mjaftueshme për të derdhur disa pika në ditë Aqua Tofana në supë ose pije, për të shkaktuar një vdekje në duke naturale pas një kohë e pas simptoma. Dhe kështu, Julia Tofana shiti shumë ilaçe, dirisa u tradhtuar nga një kliente e ngathët e cila e la burrin e saj ta zbulonte. Për të shpëtuar një bindje të caktuar, vrasja seriale u detyrua të ikte në Rom, ku jeton të mbrojtur nga i dashuri i saj dhe me vajzën e saj, Gjiraloma. Se do qoftë, nuk kaloi shumë kohë që një grua tjetër e pakënaqur të trokisë në derën e saj të re dhe ta binte atë të kthehej në biznes, të cilat ishin të shumta dhe fitimprurse, por nuk zgjatën shumë. Një kliente tjetër e ngadalt bërë një gabim në dozimin e helmit të dekeprurës dhe detyruar nga të afërmit e viktimës, publikoi emrin e saj.